Si puna ti ujku të, e tu e hangrë, a ti... E ka murdër, thot aje. E, gëmore, do të ja, i shodaj me hangrë. Ka murdër, thot. Por? Bëm një organizim të një dhe... Këm borë në 5 për i shërë këmë këmë këmë. Jem qikë 5 për i shërë këmë këmë. Filmoj të apostojmë qëtë vidje. Filmoj e pak të në.